Sistemi bankar I pagesave do të hyjë tek e-Albania. Kjo do të thotë se do të nisë ndërveprimi I akshit dhe platformave bankare në internet banking. Ky bashkim do të bëhet me qëllim pagesën e shërbimeve të përfshira në e-Albania drejt për drejt nga llogaria bankare personale. Sektori bankar ka informuar media se ky proces do të bëhet nëpërmjet një autentifikimi të veçantë të çdo klienti për të hyrë në platformën banking të e-Albania. Kjo procedurë do të jetë e njëjta me ato që ndiqet për të loguar në aplikacionin e bankës. Rikujtojmë se skandali I rrjedhjes së të dhënave personale nga Hakshi u harrua ashtu si çdo gjë tjetër në Shqipëri, ku çudia më e madhe zgjat 3 ditë. Nëse më parë qytetarët aludonin me shaka se vetmja gjë që kishte mbetur pa u bërë publikisht e aksesueshme ishte llogaria bankare, bashkëpunimi mes bankave dhe Hakshit do ndodhë në janar të 2023-shit.